Keida Selimi, 9 vjeç, shkolla e ditë Durham, Tiranë. Shqipëria më e mirë, duke falur sa më shumë dashuri për fëmijët e braktisur. Jam këtu përpara shtëpisë së Foshnjës. Kam sjellë disa dhurata për këto fëmijë. Këto dhurata mua më kanë falur shumë dashuri dhe unë mendova që t'ia urdhëroj këtyre fëmijëve. Po ashtu kam sjellë disa panonina. Falenderoj Sofo Farmën që më bëri të mundur këto panonina trudi kaq të mira.